4 ditë lot dhe zemër të thyër për humbjen e foshnjës në maternitetin e Spitalit Rajonal Vlorë, baba i saj, Neritan Halilaj, pohon për News 24, se i përsalindur i gëzonte shëndet të plot dhe qëndroi në spital për 4 ditë me radhë për shkak të një irritimi të lehtë të lëkurës. Halilaj rrëfen se ditën e 5, teksa po shkonte për të kryer procedurat e daljes së foshnjës dhe nënës nga spitali, u lajmërua nga bashkëshortja se foshnja kishte ndëruar jetë. Në kohë erdhi doktoresha, bëri vizitën të gjitha, i dha flet daljen për të dalë. I bërën atë gjilpërën e bebi, që bëjë, nuk e di, gjithi doktora atje, të gjitha nusje, pjës të sipni, nuk i këthenin përgjigje. Bas pak, pjëti doktoreshën i tha, djali nuk ka më i shënja jetë. Arsujen, unë nuk e di, unë du arsujen, për qëfarë, ma bërën djalit këta, një lojqëja. Dyshoj që e ka doktoreshat të gjithë fajnë, ajo e ka bërë, qëfarë ka bërë, ajo e di, unë duat të drejtën time. Babai të përsalindurit me njëherë denoncoi rastin në polici dhe ngriti padinë në gjykat ndaj mjekes 53 vjeçare, e cila u procedua penalisht nga policia e Vlorës, e dyshuar për veprën penale mjekimi pa kujdesshëm. Neritan Halilaj u bën apel institucioneve të zbardhin në mënyrë të drejtë ngjarjen. E kemi denoncuar, ka ardhur policia, të gjitha, çfarë është bërë unë nuk e di. Personi se do gjeni drejtësi? Nuk e di, nuk më bëshet mendja si. Do ta vazhdoj deri në pikë fundit sa ta gjej. Të ta zgjidh, nëse zgjidhin ata të ta zgjidhin. Se si të ta zgjidhin është puna ime. Mos e pyet çatramë, mos e pyet. Që mos i rënd as dikujt çka që më ka rënë mua. Foshnja që humbi jetën ishte fëmia e dytë i familjes Halilaj, pasi çifti kanë edhe një vajzë 5 vjeçe.